Mirë, do të shkojmë me Edison Vatnikaj në një lidhje të drejt për drejt, kjo pasi Floriera Davidi është përcaktuar gjyqtari i seancës paraprake ku do të vlerësohet nëse dosja Partizani, ku nën hetim janë 5 persona, mes të cilve edhe ish kryeministri Sali Berisha, do të çfarë vendimi do të merret dhe se si ka vijuar ky proces deri më tani. Edison, të përshëndes. Të përshëndes edhe unë Lili, në fakt pas hedhjes së shortit në gjykatën e posaçme është përcaktuar që gjyqtarja që do të përcaktoj fatin e dosjes së Partizani, ku të pandehur janë marrë Zoti Berisha, janë marrë Maltezi, Fatmir Bektashi, Gjimi Begeja dhe Andja Pusina, do të kaloj apo jo për gjykim, do t'i kthehet prokurorisë për hetime, apo do t'jetë një dosje e cila do të pushohet. Në fakt, pas hedhjes së shortit dhe pas dorëzimit të dosjes në gjykatë, është bërë dhe procedura hedhjes së shortit, kur tashmë ka kaluar dhe faza tjetër e përcaktimit të gjyqtarëve të seancës paraprake dhe do të jetë edhe përcaktimi i datës kur do të mbahet seanca paraprake. Kujtojmë këtu që janë 333 fashikuj, të cilët janë përpunuar nga prokuroria e posaçme si pjesë e provave materiale të mbledhura për dosjen e Partizanit, ndërkohë që kanë bërë dhe parashtrimet e veta mbrojtja e 5 personave të pandehur. Kujtojmë këtu që në fakt edhe vetëm Zoti Berisha ka pasur materiale të shumta të cilët janë dorëzuar si kundërshtime të asaj se çfarë ka bërë prokuroria e posaçme gjatë hetimeve për dosjen Partizani, ku akuzohet për korrupsion pasiv, me të njëjtën vepër penale është edhe pikërisht Jamar Bërmaltezi, që sipas SPAK ka përfituar nga privilegje apo nga ndoshta pozita që ka pasur Zoti Berisha për të përfituar dhe për të privatizuar ish kompleksin Partizani, për të cilën pretendohet në fakt nga Zoti Jamar Bërmaltezi që është pikërisht pron e ti dhe familjes e ti të trashiguar. Nga ana tjetër, biznesmenët Fatmir Bektashi dhe Gjimi Bekeja akuzohen pikërisht për vepër penale të pastrimit të parave, ndërkohë që dhe Andja Pusinja, që është edhe financiera dhe pronarja zyrës notariale, pikërisht ka edhe kjo këtë vepër penale. Ndërkohë, sa i takon gjithë situatës në gjykatën e posaçme, sigurisht në përcaktimin e datës se kur do të mbahet kjo seancë, do të ketë nga ana tjetër edhe ballafaqimi në gjykatë, ku prokuroria do të lexoj të gjitha gjetjet që ka bërë gjatë këtyre muajve, viteve hetime, sa i takon pikërisht veprimeve apo mos veprimeve që kanë kryer 5 personat të cilët janë marrë të pandehur nga ana prokurisë së posaçme, pastaj do të jetë rada e avokatëve mbrojtës, të cilët do të bëjnë ato kundërshtimet e tyre. Në ballafaqimin përfundimtar të kësaj procedure do të jetë pikërisht gjyqtarja Floriera Davidi, e cila do të përcaktojë nëse dosja në fjalë është e plot, çka do të thotë që do të kalojë për gjykim, do të kalojë pra në seancën e themelit. Nëse dosja ka mangësi, sigurisht që do t'i kërkoj prokurorisë edhe të bëjë disa hetime shtesë, sa i takon disa pikave që ndoshta si pasaj nuk mund të jenë bindëse për të kaluar dosjen për gjykim, dhe sigurisht që është mundësia tjetër që është që dosja të pushohet për shkak se nuk ekziston element të veprës penale. Sigurisht që kjo do ka kërkon pak kohë Lili, për shkak se do të jenë edhe seanca maraton, duke parë volumin e lartë të cilët kanë edhe prokuroria, por edhe avokatët të mbrojtës, ndërkohë që nga ditën e sotme paktën prokuroria posaçme do dalë me një njoftim të detajuar sa i takon dërgimit të dosjes në gjykatë për dosjen Partizani. Shkurtimisht, Edison, më bësh një përmbledhje se çfarë funksionesh ka mbajtur Floriera Davidi deri në këtë momente? Po, në fakt është një gjyqtare e cila është atëshuar me punë pranë pikërisht pranë gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, ka qenë gjyqtare në gjykatën e Korçës, sigurisht ka kaluar
në tre shkallët e vlerësimit, pikërisht procesin e vetingut, ka pasur dhe ka aktualisht çështje të rëndësishme të cilët po pikërisht po shqyrtohen në gjykatën e posaçme, ndërkohë që ka përfunduar shkollën e magjistraturës në vitin 2014 më pas një periudhë stazhi e ka kryer në gjykatën e Tiranës, ku emërua dhe më pas në gjykatën e Koçës dhe në vitin 2019 me krijimin e strukturës në fakt u krijua për një periudhë 2 vjeçare si këshilltar ligjor pranësisë së mbështetëse të Komisionit të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe më pas arriti të marrë edhe detyrën e rëndësishme të gjyqtarës posaçme. Është gjyqtare që pikërisht ka pasur siç e thashë më sipër çështje të rëndësishme, por tashmë edhe në CV-n e saj dosja Partizani është sigurisht është një nga çështjet ndoshta më të rëndësishme që gjyqtarja Floriera Davidhi do të shqyrtojë dhe do të ketë edhe ajo vendimarrje saj. E kuptoj mirë, Edison, unë të falenderoj.